Përshëndetje nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku me lajmet këtu në televizionin Skam. Forcimi i lekut të vendas dhe politika fiskale kanë ndihmuar në frenimin e përcjelljes së inflacionit jashtëm në ekonominë shqiptare. Banka e Shqipërisë pret që inflacioni të mbetet pranë objektivit për periudhën afatmesme, ndërsa kreditimi vijon që të rritet. Kursi këmbimit, pra forcimi i lekut dhe zhvlerësimi i euros kanë bërë të mundur që rritja e çmimeve jashtë vendit të mos përcillej aq shumë në ekonominë shqiptare. Kështu është shprehur drejtori i politikës monetare në Bankën e Shqipërisë, i cili theksoi se në reduktimin e inflacionit nga jashtë ka ndikuar edhe politika fiskale. Dëshiroj të theksoj edhe dy konstatime që janë bërë nga Këshilli Mbikëqyrës, faktin që forcimi i vazhdueshëm i kursit këmbimit vazhdon të ndihmoj në reduktimin e përcjelljes të inflacionit të huaj në tregjet shqiptare dhe po ashtu faktin që kahu konsolidues i politikës fiskale ushtron një ndikim frenues në inflacion. Pra në tërësi, i gjithë konteksti makroekonomik, politika monetare, zhvillimet në kursin e këmbimit dhe politika fiskale në gjykimin e Këshillit u vlerësuan, u gjykuan që ishin të përshtatshme për ruajtjen e inflacionit në të ardhmen. Rritja e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare ndikoi në rritjen e inflacionit nga 2.5% që ishte në tremujorin e parë, në 3% në tremujorin e dytë, por ajo vazhdon të mbetet brenda objektivit të Bankës së Shqipërisë. Sipas tij çmimet do të rriten edhe më shumë në vijim. Banka e Shqipërisë pret që në horizontin afatmesëm inflacioni të qëndrojë pranë objektivit të Bankës të Shqipërisë në nivelin 3%. Ne presim një nivel inflacionit disi më të lartë se objektivi jonë në terma afat shkurtër për 2-3 muajorët e mbetur të vitit 2026 dhe 2-3 muajorët e parë të vitit 2027, por gjithsesi jo një shmangje të ndjeshme mbi objektiv dhe më tej duke filluar nga viti 2027 presim një rënje graduale dhe progresive të inflacionit në objektiv. Ndërkohë, norma bazë i interesit, e cila konsiderohet të jetë më ulëta në rajon dhe në krahasim me normën bazë të interesit të Bankës Qendrore Evropiane, ka sjellë rritje të shpejtë të kreditimit. Ndërkohë në fund të tremujorit të dytë të këtij viti, huat me afat mbi 5 vjet përbëni rreth 65.7% të stokut total të huave në Shqipëri, ndërsa huat afat shkurtra shënuan një rënje vjetore. Vlora kishte peshën më të lartë të huave afatgjata brenda stokut të këtij rrethi. Huat me afat mbi 5 vjet po zën pjesën më të madhe të portofolit të huave në Shqipëri. Në fund të tremujorit të dytë të këtij viti, ato përbënin rreth 65.7% të totalit, ndërsa huat afat shkurtra shënuan rënje krahasuar me një vit më parë. Sipas Bankës së Shqipërisë, stoku total i huave arriti në 976.5 miliard lekë, nga 878.8 miliard lekë në tremujorin e dytë të vitit kaluar, me një rritje vjetore prej 11.1%. Rritja më e fortë u regjistrua te huat afatgjata mbi 5 vjet, stoku i tyre u rrit nga rreth 552.3 miliard në 641.7 miliard lekë, ose me 16.2% brenda një viti. Kjo do të thotë se afërsisht 2 në çdo 3 lekë të stokut të huave i përkasin tashmë kësaj kategorie. Ndryshe paraqitet situata për huat afat shkurtra deri në një vit, stoku i tyre ra me 3.7% nga rreth 198.9 miliard në 191.4 miliard lekë. Ndërkohë nga ana tjetër huat afatmesme mbi një vit deri në 5 vite u rritën me 12.4%, duke arritur në rreth 143.3 miliard lekë. Edhe sipas rrethave huat afatgjata mbajnë peshën kryesore. Vlora ka raportin më të lartë me rreth 70.5% të stokut të huave për këtë rreth, me afat mbi 5 vite, e ndjekur nga Lezhë me rreth 68% dhe Tirana me 66.8%. Në Durrës ndërkohë pesha është më e ulët, por dhe aty huat afatgjata përbëjnë më shumë se gjysmën e totalit për këtë rreth. Tirana mban pjesën ndërmuese të tregut. Stoku i huave mbi 5 vite në kryeqytet arriti në 493.2 miliard lekë, nga 422.1 miliard lekë një vit më parë. Vetëm Tirana përfaqëson rreth 77% të stokut kombëtar të huave afatgjata. Të dhënat sipas subjektit tregojnë se huat afatgjata janë të përqendruar kryesisht te individët dhe institucionet jo me qëllim fitimi që u shërbejnë atyre, si dhe te korporatat jo financiare private. Të dhënat tregojnë se huat mbi 5 vite po marrin një peshë gjithmonë më të madhe në portofolin bankar, ndërsa huat deri në një vit po humbasin terren. Nga ana tjetër, pagesat në euro përmes sistemit Types Euro vjuan me ritme të larta edhe për 7 muajin e parë të këtij viti. Ecuria tregon përdorimë të gjerë të sistemit për transfertat me vlerë të lartë dhe pagesat ndërbankare.
Pagesat në euro të kryera brenda vendit përmes sistemit AIPS Euro kanë vijuar të zjerohen edhe gjatë 7 muajorit të vitit 2026, duke konfirmuar se ky mekanizëm mbetet kanali kryesor për transfertat me vlerë të lartë. Të dhënat më të fundit të Bankës së Shqipërisë tregojnë se si numri i transaksioneve, ashtu edhe vlera e tyre kanë mbetur në nivele të larta, pavarësisht luhatjeve të lehta nga njëri muaj në tjetrin. Sipas statistikave zyrtare, nga janari deri në korrik janë realizuar rreth 288.000 transaksione, me një vlerë totale prej 4.34 miliard eurosh. Kjo do të thotë se mesatarisht përmes sistemit AIPS Euro janë transferuar rreth 620 milionë euro në muaj, duke pasqyruar rëndësinë që ky sistem ka për ekonominë shqiptare. Ecuria mujore tregon një rritje të vazhdueshme të numrit të pagesave gjatë muajve të parë të vitit. Nga rreth 31.500 transaksione në janar, numri u rrit në 35.000 në shkurt dhe kaloi në 39.000 në mars. Ritmi pozitiv vijoi edhe në prill kur u regjistruan afro 42.700 pagesa, ndërsa në maj pati një tërheqje të lehtë. Megjithatë, kjo rënje rezultoi e përkohshme pasi në qershor sistemi shënoi 48.300 transaksione, ndërsa në korrik arriti nivelin më të lartë të vitit me rreth 49.000 pagesa, ose rreth 16.3% më shumë se në maj. Edhe vlera pagesave ka ndjekur një ecuri pozitive, megjithëse me luhatje më të dukshme. Pas një rritje graduale nga janari deri në mars, në prill u regjistrua kulmi i periudhës me 733 milionë euro pagesa të përpunuara. Në maj u vure një ngadalësim, ndërsa qershori solli rikthimin e rritjes. Në korrik vlera pagesave mbeti thuajse në të njëjtin nivel, duke arritur në 708 milionë euro. Kjo ecuri tregon se aktiviteti në sistem vijon të mbetet në ritme të larta edhe gjatë muajve të verës. Në praktikë do të thotë se gjatë korrikut janë kryer më shumë pagesa se në çdo muaj tjetër të vitit, me rreth 49.000 transaksione, ndërsa vlera totale e tyre ishte pak më e lartë se në qershor. Kjo është një ecuri normale për një sistem që përdoret çdo ditë nga institucione publike, banka dhe bizneset për pagesa me vlera të konsiderueshme. AIPS Euro përdoret kryesisht nga qeveria për pagesa në euro, përfshirë shlyerjen e detyrimeve të borxhit të jashtëm, nga bizneset për transfertat me vlera të mëdha, si edhe nga bankat për pagesat ndërbankare. Edhe pse qytetarët nuk e përdorin drejt për drejt në përditshmëri, funksionimi i këtij sistemi ndikon në përshpejtimin e qarkullimit të fondeve dhe rrit efikasitetin e pagesave në euro në të gjithë ekonominë. Fermerët që janë shpallur fitues të skemës kombëtare të sektorit të bujqësisë për vitin 2026 duhet që të dorëzojnë brenda pak ditësh dokumentacionin shoqërues, pasi në të kundër do të skualifikohen. Nga ana tjetër AZBR ka bërë me dije edhe afatet ligjore. 13 gushti është afati i fundit i paraqitjes së dokumenteve shtesë nga fermerët e shpallur fitues për të përfituar mbështetje financiare nga skema kombëtare 2026. Pak ditë më parë, Agjencia për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural njoftoi përfituesit për masat 1 deri në 4, lista e të cilave është bërë publike me 21 korrik, se afati i fundit për plotësimin e kushteve ishte data 10 gusht 2026, ndërsa për fermerët e shpallur fitues në listat e aplikimeve për masat 5 deri në 7 dhe masën 9, të publikuara më 24 korrik 2026, afati për plotësimin e kushteve të përfitueshmërisë është data 13 gusht 2026. Aplikantët e shpallur fitues janë të detyruar të plotësojnë dokumentacionin përkatës dhe të përmbushin të gjitha kushtet e përfitueshmërisë brenda afateve të përcaktuara. Agjencia për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural bën me dije se dokumentacioni i paraqitur pas përfundimit të afatit nuk do të merret në shqyrtim. Aplikantët që nuk plotësojnë dokumentacionin e kërkuar brenda afatit të përcaktuar do të skualifikohen nga skema mbështetëse. Skema kombëtare e mbështetjes në bujqësi 2026 ka shënuar një interes të lartë nga fermerët në të gjithë vendin, duke regjistruar gjithsej 42.728 aplikime, ndërsa vlera e kërkesave ka arritur në 7.2 miliard lek nga 5.2 miliard lek që është fondi i vënë në dispozicion. Qarku i Fierit kryeson me numrin më të lartë të fermerëve aplikues, i ndjekur nga Korça, Elbasani dhe Vlora, qarqe që vijojnë të mbajnë peshën kryesore të prodhimit në vend. Këtë vit skema kombëtare u organizua në 12 masa mbështetëse të ndara në 9 masa direkte dhe 3 masa investimesh, duke ofruar mundësi financimi në sektor të ndryshëm. Masat direkte përfshin tufën bazë të gjedhjet, tufën bazë të imtave, bletarin, dosat dhe paradosat, kontrollin biologjik, fermat organike, certifikimin Global Gap, mbështetjen për sipërfaqet e mbjella, si dhe ripopullimin e ujërave të brendshme. Interesi më i lartë ka qenë për tufën bazë të imtave me 7.236 aplikime, mbështetimin e bletaris me 7.016 aplikime dhe tufën bazë të gjedhjet me 6.732
për 2 aplikime, ndërsa 3 masat e investimeve përfshin mbështetjen e fermerëve të rinj deri në 40 vjeç, ndërtimin dhe rikonstruksionin e staneve, mekanizmin e bujqësisë. Këto masa synojnë të mbështesin fermerët në uljen e kostove të prodhimit, rritjen e cilësisë së produkteve, përmirësimin e standardeve të prodhimit dhe nxitjen e praktikave të qëndrueshme bujqësore. Turizmi malor në vendin tonë ofron alternativa për çdo buxhet me çmime që nisin nga 11 euro dhe që mund të arrijnë deri në 1.700 euro për eksperienca më të gjata. Sipas ofertave të guidave, destinacione si Dajti, Thethi, Përmeti dhe Tomori ofrojnë ture, aktivitete dhe çmime të ndryshme. Sezoni verës nuk nënkupton vetëm pushime në plazh, ndërsa Bregdeti mbetet zgjedhja kryesore për shumë shqiptarë dhe turistë të huaj, vitet e fundit edhe turizmi malor po fiton gjithnjë më shumë vëmendje. Për një pjesë të pushuesve, largimi nga temperaturat e larta, shëtitjet në natyrë, eksplorimi i fshatrave malor dhe aktivitetet në terren janë tashmë alternative kryesore për disa ditë pushimi. Por sa duhet të paguajë një turist për të eksploruar malet shqiptare? Për të krijuar një panoramë të çmimeve, Scanintel ka marrë në shqyrtim ofertat e publikuara në platformën Get Your Guide, e cila lidh turistët me operatorët lokal dhe kompani që organizojnë ture, guida dhe aktivitete të ndryshme. Të dhënat tregojnë se Shqipëria ofron një gamë të gjerë alternativash, nga ekskursionet relativisht të lira një ditore deri te ture shumë ditore që kushtojnë mijëra euro. Një nga destinacionet më të afërta me Tiranën është zona e Bovillës dhe malit të Gamitit, e cila është kthyer në një nga zgjedhjet më të preferuara për ata që duan të përjetojnë natyrën malore pa u larguar shumë nga kryeqyteti. Sipas ofertave të listuara në Get Your Guide, çmimet për guidat dhe eksperiencat në këtë zonë variojnë nga rreth 11 deri në 70 euro, në varësi të llojit të aktivitetit, kozjatjes, transportit dhe shërbimet e përfshira. Një tjetër destinacion shumë i frekuentuar është Mali i Dajtit, kryesisht për shkak të afërsisë me Tiranën dhe mundësive të shumta që ofron për vizitorët. Në këtë rast, çmimet e aktiviteteve dhe tureve të publikuara në Get Your Guide nisin nga rreth 25 euro dhe mund të shkojnë deri në 180 euro. Diferenca lidhet me llojin e eksperiencës, transportin, guidën dhe aktivitetet që përfshihen në paketë. Kur bëhet fjalë për Gorabin, malin më të lartë të Shqipërisë, çmimet rriten ndjeshëm. Sipas ofertave të analizuara, eksperiencat për të vizituar dhe eksploruar këtë zonë variojnë nga rreth 119 euro deri në 1.700 euro. Edhe zona e Përmetit ofron alternativa për turistët që duan të kombinojnë natyrën malore me eksperiencën e jugut të vendit. Sipas ofertave të shqyrtuara, ngjitjet dhe aktivitetat në zonat malore të Përmetit kushtojnë rreth 81 euro. Në veri, panorama është edhe më e larmishme. Për të eksploruar Alpet shqiptare dhe Thethin, çmimet nisin nga rreth 48 euro dhe mund të arrijnë deri në 425 euro në varësi të llojit të turit dhe shërbimeve të përfshira. Edhe zonat malore të jugut ofrojnë alternative të ndryshme. Për të eksploruar pjesë të zonave malore pranë Gjirokastrës, një eksperiencë turistike kushton rreth 81 euro. Ndërkohë për malin e Tomorit, ofertat variojnë nga rreth 82 deri në 150 euro. Edhe këtu çmimi ndryshon në varësi të aktivitetit dhe mënyrës organizimit të udhëtimit. Në tërësi, të dhënat tregojnë se turizmi malor në Shqipëri nuk ka një çmim unik. Një turist mund të zgjedhë një ekskursion prej pak më shumë se 10 eurosh, ndërsa një tjetër mund të paguajë qindra apo edhe mbi 1.000 euro për një eksperiencë më të gjatë dhe më të kompletuar. Shqipëria pritet që të shtojë më tej kapacitetet e prodhimit të energjisë nga dielli. Enti rregullatori i energjisë ka nisur procedurat e licencimit për 2 parqe të mëdha fotovoltaike në Lushnjë dhe Devoll me një fuqi të kombinuar prej 120 megawatësh. 2 projekte të reja fotovoltaike me një kapacitet të kombinuar prej 120 MW kanë avancuar në procedurat rregullatore për prodhimin e energjisë elektrike në Shqipëri. Në mbledhjen e fundit, Bordi i Entit Rregullator të Energjisë vendosi të nisë procedurat për licencimin në veprimtarinë e prodhimit të energjisë elektrike për 2 impiante të mëdha fotovoltaike që parashikohet të ndërtohen në Lushnjë dhe Devoll. Projekti më i madh parashikon ndërtimin e një impianti fotovoltaik me kapacitet të instaluar 70 MW në Savër të Lushnjës, në qarkun Fier. Projekti përfshin edhe veprat ndihmëse pa ndryshuar fuqinë totale të instaluar. Ndërkohë, projekti tjetër parashikon një central fotovoltaik me kapacitet 50 MW që do të vendoset në afërsi të fshatit Vërnik, njësia administrative Qendër Bilisht, Bashkia Devoll. Të marra së bashku 2 investimet përfaqësojnë 120 MW kapacitet të planifikuar, një fuqi e konsiderueshme për përmasat e sistemit energjetik shqiptar. Për krahasim, 2 impiantet së bashku do të kishin një kapacitet
sa rreth 86% e parkut fotovoltaik të Karavastas, prej 140 MW, në raport me rreth 3213 MW kapacitet prodhues të instaluar që Shqipëria kishte në fund të vitit 2024, 120 MW përfaqësojnë rreth 3.7% fuqisë instaluar të sistemit në atë periudhë. Të dy projektet kishin marrë më herët edhe miratimin e Këshillit të Ministrave. Projekti 50 MW në Devoll u miratua në mars 2026, ndërsa ai 70 MW në Savër në maj 2026. Për të dy investimet, parashikohet që pajisja me lejen e ndërtimit, ndërtimi dhe vënia në operim të realizohen brenda 36 muajve nga hyrja në fuqi e vendimeve përkatëse. Projektet nuk janë objekt koncesioni dhe nuk përfitojnë nga masat mbështetëse për prodhimin e energjisë elektrike. Vendimi i erës për nisjen e procedurave të licencimit nuk do të thotë se 120 MW i shtohen menjëherë kapacitetit prodhues të Shqipërisë. Impjantet duhet të përfundojnë procedurat përkatëse, të ndërtohen dhe të lidhen me sistemin përpara se të konsiderohen kapacitete operative. Dy projektet janë pjesë e zgjerimit të shpejtë të investimeve në energji ndjellore, që gjatë viteve të fundit po ndryshojnë gradualisht strukturën e prodhimit të energjisë elektrike në Shqipëri. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka shpallur hapjen e garës për projektin që parashikon ndërhyrjen në 12 qarqe të vendit me synimin për mirësimin e kushteve të banimit, eficiencës së energjisë dhe pamjes urbane. Në total fondi parashikuar për këtë pikë arrin në 1.6 miliard lekë. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka shpallur hapjen e garës për projektin rigjenerimi urban i stokut të banesave faza e 4, që parashikon ndërhyrje në 12 qarqe të vendit, me synim për mirësimin e kushteve të banimit, eficiencës energjetike dhe pamjes urbane. Sipas dokumentit në Agjencinë e Prokurimit Publik, projekti është i ndarë në 2 grupe qarqesh. Në grupin e parë përfshihen Elbasani, Korça, Berati, Vlora, Fieri dhe Gjirokastra, ndërsa në grupin e dytë Shkodra, Kuksi, Lezhë, Durrësi, Tirana dhe Dibra. Për secilin prej dy projekteve, fondi limiti për llogaritur është 833.333.000 lekë. Në total, fondi i parashikuar arrin në rreth 1 miliard e 666 milion lekë. Qëllimi i investimit është riabilitimi i stokut ekzistues të banesave dhe përmirësimi i infrastrukturës përreth tyre. Sipas projektit, ndërhyrjet synojnë jo vetëm ndryshimin e pamjes së pallatave, por edhe rritjen e eficiencës energjetike, sigurisë dhe jetëgjatësisë së ndërtesave. Një ndër ndërhyrjet kryesore do të jetë termoizolimi i fasadave, që do të përmirësojë performancën energjetike të ndërtesave dhe mbrojtjen e tyre nga faktorët atmosferik. Parashikohet gjithashtu riabilitimi i sipërfaqeve të dëmtuara të fasadave, realizimi i rifiniturave dekorative dhe mbrojtëse, si dhe sistemimi i elementeve të ndryshme që kalojnë ose ndërhyjnë në fasadën e ndërtesave. Referuar dokumentit, në kuadër të projektit do të kryen edhe punime në terraca dhe në sistemet e kullimit të ujrave të shiut. Ndërkohë, në zonat të caktuara parashikohet edhe përmirësimi i sistemit të furnizimit me ujë. Pjesë e projektit do të jenë edhe ndërhyrjet artistike përmes realizimit të pikturave murale në fasadat e përzgjedhura. Synimi është riabilitimi fizik i ndërtesave të shoqërohet edhe me përmirësimin e imazhit urban të lagjeve. Sipas parashikimeve të projektit, investimi pritet të sjellë përmirësim të drejtpërdrejtë të kushteve të banimit për komunitetet që jetojnë në këto bloqe. Përveç aspektit estetik, ndërhyrjet synojnë uljen e humbjeve energjetike dhe rritjen e komfortit të banorëve. Godinat e rinovuara sipas parimeve të eficiencës së energjisë, jo vetëm reduktojnë konsumin e energjisë, çka rrjedhimisht sjell edhe ulje të emetimeve, duke mbrojtur mjedisin, por ofrojnë edhe kushte komode jetese për qytetarët. Zhvillimi të superstradës Tiranë-Durrës faza e 3 do të kryhet montimi i trarëve metalik tek mbikalimi i ri të Kasharit. Punimet do të zhvillohen mes 14 dhe 15 gushtit nga ora 23 deri në 5 të mëngjesit, ndërsa do të devijohet edhe qarkullimi i automjeteve. Autoriteti rrugor shqiptar njofton se në kuadër të punimeve për projektin zgjerimi superstradës Tiranë-Durrës faza 3 do të kryhet montimi i trarëve metalik të mbikalimit të ri të Kasharit. Punimet do të zhvillohen më 14 dhe 15 gusht 2026 nga ora 23 deri në orën 5. Për garantimin e sigurisë rrugore gjatë këtij intervali do të bllokohen 2 korsitë e aksit kryesor në drejtimin Tiranë-Durrës. Trafiku i mjeteve që udhtojnë drejt Durrësit do të devijohet në 2 korsitë e anës së majtë të autostradës, të cilat do të funksionojnë përkohësisht si rrugë me 2 drejtime lëvizjeje.
ARSH sqaron se mjetet me destinacion aeroportin ndërkombëtar të Tiranës do të vijojnë lëvizjen pa pengesë. Autoriteti u ka bërë thirrje drejtuesve të mjeteve, bizneseve dhe banorëve të zonës të tregojnë me kuptim dhe të respektojnë sinjalistikën e përkohshme të vendosur gjatë zbatimit të punimeve. Faza e tretë e zgjerimit të autostradës Tiranë-Durrës është pjesë e projektit për përmirësimin e një prej akseve rrugore më të ngarkuara në vend. Kontrata me vlerë rreth 1.97 miliard lek është fituar nga kompania Alp Building. Janë vendosur së fundmi rregulla të reja për shërbimin taksi në vendin tonë. Tashmë kushdo që dëshiron që të punojë si taksi do të jetë i detyruar që të bëjë një kurs formimi prej 12 orësh pranë drejtorisë së përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor në vendin tonë. Ndërsa biznesi i shërbimit taksi është zgjeruar ndjeshëm, sidomos në kryeqytet, qeveria ka vendosur rregulla të reja që synojnë të japin më shumë siguri për pasagerët. Referuar udhëzimit të botuar në fletoren zyrtare dhe tashmë në fuqi, taksistët duhet të nënshtrohen një kursi përpara pajisjes me dëshminë e taksistit. Konkretisht në udhëzim thuhet se të interesuarit për të punuar në këtë shërbim duhet të sigurojnë dëshminë e taksistit nëpërmjet zyrave të shërbimit të DPSHTR-s mbasi të ndjekur një kurs formimi për taksit me kohë zgjatje 12 orë dhe të jenë shpallur fitues të një testimi ku të demonstrojnë aftësitë e tyre. Sipas udhëzimit, dëshmia e taksistit është dokument që vërteton se drejtuesi zotëron njohuri të mjaftueshme për kryerjen e shërbimit me mjete taksi dhe është pjesë përbërëse e dokumenteve për efekt licencimi në transportin e udhëtarëve me taksi. Drejtoria e përgjithshme e shërbimit të transportit rrugor, DPSHTR, do të shërbejë si qendër trajnimi për kandidatët që kërkojnë të pajisen me dëshmi taksisti. Për marrjen e dëshmisë, drejtuesi i autoveturës taksi duhet të ndjek programin e trajnimit të detyruar dhe t'i nënshtrohet një provimi. Trajnimi përfshin tema që lidhen me rregulloret dhe licencat, sigurinë rrugore dhe emergjencat, shërbimin ndaj klientëve, gjeografinë dhe navigimin, menaxhimin e mjetit, aspektet ekonomike dhe fiskale, si dhe etikën profesionale. Testimi i njohurive teorike realizohet pranë DPSHTR-ve me kompjuter në programin elektronik të testimit për dëshmi taksisti. Testi i provimit gjenerohet nga kompjuteri për çdo provë në mënyrë të rastësishme dhe përbëhet nga 30 pyetje të formuluara rreth temave të programit. Për të shpallur fituesi i provimit, aplikanti duhet të ketë dhënë të paktën 27 përgjigje korrekte nga 30 gjithsej. Kohëzgjatja e testimit të njohurive është 30 minuta. Afati i vlefshmërisë së dëshmisë së taksistit është 5 vjet. Në këtë rast, DPSHTR-ja para regjistrimit për kursin e formimit për taksit për lëshimin për herë të parë ose rinovimin e dëshmisë, i kërkon drejtuesit e automjetit taksi certifikatën mjekësore që vërteton që është i aftë nga pikpamja mjekësore dhe psikologjike për kryerjen e veprimtarisë përkatëse, dëshminë e penalitetit, si dhe të mos ketë masa administrative aktive për pezullim apo heqje të lejes së drejtimit. Për gjatë 7 muajve të parë të këtij viti janë regjistruar për herë të parë 59.000 mjete me një rritje vjetore për 1.7%, ndërkohë që referuar dhënave më të fundit të publikuara, Korea kryeson në listën e vendeve të origjinës duke përbërë 25.5% të totalit, ndërsa në vendin e dytë renditet Kina me 16.2% të totalit. Drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor bën të ditur se 58.424 mjete janë regjistruar për herë të parë për gjatë 7 muajve të parë të këtij viti. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2025, regjistrimet kanë shënuar një rritje për 1.7%. Ndërkohë, autoveturat vijojnë të zënë pjesën ndërmuese të regjistrimeve. Nga totali, prej 58.424 mjetesh, 46.446 janë autovetura. Ato përbëjnë 79.5% të të gjitha mjeteve të regjistruara për herë të parë gjatë periudhës janar-korrik. Të dhënat e DPSHTR-s tregon gjithashtu se një pjesë e konsiderueshme e mjeteve të regjistruara vijnë nga tregjet asiatike. Republika e Koresë kryeson listën e vendeve të origjinës duke përbërë 25.5% të totalit të mjeteve të regjistruara për herë të parë. Në vendin e dytë renditet Kina me 16.2% të totalit. Këto të dhëna tregojnë peshën në rritje të mjeteve me origjinë asiatike në tregun shqiptar. Pas vendeve asiatike, në listën e origjinës së mjeteve të regjistruara renditen disa prej tregjeve kryesore europiane dhe amerikane. Gjermania përbën 11.9% të totalit, ndërsa Italia 11.7%. Të dyja vendet vijojnë të kenë një peshë të rëndësishme në tregun shqiptar të automjeteve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përfaqësojnë 8.3% të mjeteve të regjistruara për herë të parë gjatë kësaj periudhe, ndërsa Zvicra përbën 6.8% të totalit. Nëse këto të dhëna shihen në tërësi, rezulton se pjesa më e madhe e mjeteve të
të regjistruara për herë të parë gjatë 7 muajve të parë të vitit vijnë nga Republika e Koreas dhe Kina, që zënë së bashku 41.7% të totalit. Ndërkohë Gjermania dhe Italia me përkatësisht 11.9 dhe 11.7% mbeten ndër burimet kryesore europiane të mjeteve të regjistruara në Shqipëri. Në 24 gusht do të nisë sezoni i dytë i maturës shtetërore për vitin 2026, udhëzimi i përbashkët i Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Ekonomisë dhe Inovacionit përcakton kalendarin dhe rregullat e provimeve. Sesioni i dytë i maturës shtetërore dhe maturës shtetërore profesionale 2026 do të nisë më 24 gusht. Ministria e Arsimit dhe Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit kanë përcaktuar datat dhe kategoritë e kandidatëve që mund të marrin pjesë. Sipas kalendarit, më 24 gusht do të zhvillohet provimi i gjuhës së huaj, më 27 gusht ai i gjuhës shqipe dhe letërsisë, ndërsa matematika do të jepet më 31 gusht. Sesioni do të mbyllet më 3 shtator me provimin e lëndëve me zgjedhje, ndërsa për maturantët e arsimit profesional në këtë datë do të zhvillohet provimi i teorisë profesionale të integruar. Të gjitha provimet do të nisin në orën 10 dhe do të zgjasin 2 orë 30 minuta. Testet do të hartohen dhe vlerësohen nga qendra e shërbimeve arsimore, ndërsa provimet do të zhvillohen në qendra të përqendruara. Në sesionin e dytë marrin pjesë mes të tjerëve maturantët që kanë rezultuar ngelës në një ose më shumë provime të sesionit të parë. Sipas të dhënave, rreth 1300 maturant kanë marrë notën 4 në të paktën një prej provimeve të maturës shtetërore 2026. Numri më i lartë i mgelësve është regjistruar në matematik, ku 645 kandidat kanë marrë notën 4 ose rreth 2.6% e pjesëmarrësve. Në gjuhën e huaj rezultuan 367 mbetës, në gjuhën shqipe dhe letërsi 325, ndërsa në provimin me zgjedhje 247 kandidat. Megjithatë, numri i kandidatëve që mund të marrin pjesë në sesionin e dytë mund të jetë më i lartë se numri i mbetësve të sesionit të parë. Udhëzimi parashikon që në provime të futen edhe maturantët që kanë qenë mbetës në 1 ose 2 lëndë gjatë vitit shkollor 2025-2026 dhe i kanë shlyer ato deri më 7 gusht, si dhe kandidatë të viteve të mëparshme që kanë ende detyrimet maturës. Të drejtën për të marrë pjesë e kanë gjithashtu kandidatët që kanë kryer njohjen dhe njësimin e diplomës së arsimit të mesëm dhe kanë ende provimet maturës për të shlyer. Studimi fundit të vlerëson se dëmet e shkaktuara nga nxehtësia ekstreme dhe zjarre do i kushtojnë Europës një shumë kumulative prej 180 miliardë eurosh për vitin 2026, që përfaqësojnë 1% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa Franca është më e prekur. I nxehti zgjatur që ka përfshirë Europën këtë verë mund të fshijë një vit rritje ekonomike, sipas një studimi të publikuar nga Triodos Bank. Analiza vlerëson se dëmet e shkaktuara nga nxehtësia ekstreme dhe zjarre do të kushtojnë një shumë kumulative për 180 miliardë euro në vitin 2026, që përfaqëson rreth 1% të prodhimit të brendshëm bruto. Kundrejt rritjes së pritur të Bashkimit Evropian për afërsisht 1.1% këtë vit, kjo do ta lindte bllokun pranë stagnacionit. Banka gjurmon dëmin përmes 4 kanaleve, 3 të përcaktuar si mesatarët e Bashkimit Evropian, rendimente më të ulta të korrave dhe prodhimit të qumshtit, plus rritjet e çmimeve të ushqimeve që përbëjnë rreth 0.15%, prodhimi kufizuar i energjisë bërthamore, hidroelektrike dhe termike, efikasiteti më i dobët i energjisë diellore dhe çmimet më të larta të energjisë me shumicë shtojnë nga 0.12 në 0.15% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa kapaciteti ndërprer hekurudhor, rrugor dhe ujor shton edhe 0.15% të tjera. Efekti më i madh dhe më i vështirë për tu përcaktuar është produktiviteti i punës. Prodhimi për punëtor bie kur temperaturat kalojnë afërsisht 25 deri 30 gradë Celsius, me humbjet më të mëdha në punët në natyrë dhe ato që kërkojnë shumë punë fizikisht. Edhe puna në zyrë vuan, pjesërisht sepse nxehtësia dëmton gjumin. Një analizë ndërshtetërore nga Allianz, e cituar në hulumtim, e vlerëson humbjen në rreth 3% të prodhimit për orë pune për çdo gradë mbi 30 gradë Celsius të mbajtur gjatë ditëve. Rezultatet nuk janë një renditje vendeve më të nxehta. Triodos vlerëson çdo ekonomi sipas pjesës së prodhimit në sektorët e ekspozuar, kohës së udhëtimit për në punë, depërtimit të ajrit të kondicionuar dhe aklimatizimit. Pastaj e shumëzon këtë me ditët tepër të nxehta të regjistruara këtë vit. Franca del si më e prekura, duke humbur rreth 1.4% të rritjes ekonomike, të mjaftueshme për ta tkurur atë me 0.6%. Ka një piknisje tashmë e dobët. Holanda humbet rreth 0.8 pikë, duke lënë atë pothuajse të pandryshuar. Spanja dhe Italia kanë fuqitë punëtore më të ekspozuara dhe ditët më të nxehta, por dekada të tëra përshtatje e zbejnë ndikimin e çdo njëres prej tyre.
Në fund të këtij edicioni ju kujtoj se për më tepër informacion ju mund të klikoni dhe në faqen tonë të internetit skantv.al ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare të tjerë. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Tu kemi përfunduar, unë i falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.